Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se takohemi sërish në ekranin e servisit publik. Si në për të gjitha ciklet e kaluara zgjedhore dhe kësaj radhe për zgjedhjet presidenciale të 21 prillit, do të kërkohet vota edhe e diasporës. Nga të dhënat e deritanishme në KSZ janë paraqitur vetëm 1830 votues për të votuar në diasporë. Ata do të votojnë në 32 ambasada. KSZ për këshilla zgjedhore në diasporë do duhet të dërgojë mesatarisht nga 8 persona në çdo vend votim, që do të thotë rreth 256 persona do të organizojnë zgjedhjet në diasporë. Për votimin e diasporës dhe për strategjinë e vendit për të parafruar ata me vetlindjen, do të bisedojmë me ministrin pa portofol të angazhuar për diasporën Edmond Ademi. Mirëseerdhet në TV2, në fakt faleminderit që na pranuat në zyrën tuaj. Faleminderit për pjesëmarrjen. Zotri Ademi dhe diaspora do të votojë për presidentin e ardhshëm të Maqedonisë së Veriut, por interesimin nga shifrat e KSZ-s duhet qartë se vazhdon të jetë shumë i ulët. A jeni të kënaqur me 1830 votues të diasporës të paraqitur për të votuar në presidencialet? Numri është i vogël dhe besoj se interesi i ulët, dhe nëse personalisht nuk jam i kënaqur, mirë po në fund të ditës nuk është në një farë mënyre e imja që dikënd me zort të bësh marrë pjesë në proceset zgjedhore. E kam përmend disa herë përsëris dhe përsëris se ne as unë si ministër, as kjo qeveri nuk kref përveshë ose po i kap ambasadorët dhe konsulit ton me zort t'i dërgoj që të regjistrojnë diasporën për të votu, që ishte një praktik në qeverinë e kaluar, nga qeveria e kaluar, edhe prandaj kushtetuta gjithë qytetarëve Republikës Maqedonisë së Veriut u mundson të drejtën e votës. Është çështje shumë personale dhe individuale, a do të shfrytëzojnë apo. Ju thoni se nuk keni ndërmend të tërhiqni përveshjet drejt kutive të votimit, por a kanë ata nevojë të ndjehen se dikush i dëgjon, i kupton, i vlerëson, prandaj kërkon të jenë pjesë edhe procesit zgjedhor? Po, qytetarët tanë që jetojnë jashtë në këtë rast diaspora, absolutisht se edhe kanë nevojë, dhe unë besoj dhe punojnë në drejtim të asaj, që jo vetëm në aspektin politik, por edhe në shumë aspekte tjera, zëri diasporës apo çështjet interesi tyre të dëgjohet, kuptohet kur bëhet fjalë për votim, është shumë çështje personale dhe individuale, se a do marr pjesë dikush, siç është edhe këtu personale dhe individuale brenda shtetit. A do dalë dikush në zgjedhje, as do dalë në zgjedhje. Për organizimin e zgjedhjeve në diaspor do të angazhohen rreth 260 persona. Sipas informatave jo zyrtare të KSZ-s, ata duhen paguar me 16 ditje për sicilin antar të dërguar në diaspor, rreth 520 bileta kthyese për aeroplane dhe ose autobusa, transport deri te aeroportet dhe anasjelltës, dhe është parapar të shpenzohen diku rreth 500.000 euro. A ja vlen ky shpenzim, zotëri Ademi? Ndoshta në aspekt financiar është duket shumë, edhe është fakt. Mirë po, nga ana tjetër, e drejta e votës për çdo qytetar, çdo shtetës të Maqedonisë së Veriut, është e drejtë e garantuar me kushtetutë. Edhe në një farë mënyre, me një fjalë thënë, demokracia është e shtrenjtë si koncept politik, si koncept shoqëror. Edhe atë drejtën që e kanë si qytetar, si në shtetës të Maqedonisë së Veriut, u amundson kushtetuta dhe pa marrë parasysh elementet financiare këtu, atë të drejt, atë duhet të shfrytëzojnë, ose e shfrytëzojnë deri në atë nivel që sa mendojnë se duhet të shfrytëzohet. A shteti e ka për obligim që ta kryjë detyrën e vetë. Çfarë duhet të bëj konkretisht vendlindja e tyre, me këtë mendoj shteti, institucionet, për të rritur interesimin e tyre për votime? Ne në kuadër të strategjisë shtetërore që kemi për bashkëpunim me diasporën, mes tjerësh kemi si aktivitet për të bë analizë e cila do të jep përgjigje në drejtim të saj se si të motivohen apo si të mobilizohen më tepër, apo si të krijohen kushte, themi, më të voliçme që krijojmë një mobilizim apo një interesim më të madh për votim. Kuptohet, Maqedonia është shteti vogël, me resurse financiare ato që janë, edhe nuk, realisht nuk mundemi të kemi ambasadë dhe konsulate pothuajse në çdo qytet apo çdo më tepër në një shtet, më tepër konsulate përveç ambasadës, dhe kuptohet funksionojmë kuadër të mundësive që i kemi. Kështu që prandaj them, në drejtim besoj se kjo analizë do na tregojë cili do ishte
elementi apo thesha çështja më efikase për të angazhuar apo për të inkuadruar diasporën më tepër marr pjesë në votime. Është vërtetuar tashmë se mergimtarët nuk është se kanë shumë interesim për të votuar. A keni analizuar ju personalisht se çfarë shkon keq, pse ky mos interesim? Unë nuk mendoj se në të kaluarën regjistrimi, nëse e marrim vitin 2016, ku sipas informatave të atëhershme janë regjistruar dikun te 20.000 qytetarë të diasporës votojnë në zgjedhjet parlamentare 2016. Nëse ju kujtohet. Për tyre 20.000-ve dolën në votime dikun 8.000. 12.000 as që u paraqiten në vend votim. Jo se ndoshta s'kan dasht, po faktin që dikush tjetër, nuk jam i sigurt se atë shumica e tyre as që e kanë ditë se kanë qenë të regjistruar. Me që partia VMRO-DPMNE në të kaluarën, ambasadat dhe konsulatet i transferoi në komitetet partis për te kufirit edhe i regjistronin votusit pa dienin e tyre me qëllim që të rritnin numrin e kështu që kjo qeveri as unë si ministrat e kjo qeveri atë që e thash në fillim nuk e ka as për qëllim tendencën për të kriju një atmosferë të tillë, por të kundërtën. T'japim të drejtën, mundësinë ekziston në bazë kushtetutës, në bazë ligjit, është çështje individuale dhe për të a do të shfrytëzohet ajo. Çfarë lloj fushate do të organizohet në diaspor për këto zgjedhje? Po mendoj se është çështje partive politike dhe interesit të tyre në drejtim të asaj se si do e organizojnë fushatën, me që është fushat për kandidat prezidencial dhe gjithë do më varet nga vetë strategjia e shtabeve zgjedhore të partisë, ku realisht unë nuk kam ndonjë rol në këtë drejtim. Zotëri Ademi, lartësia ka qenë një ndër problemet kryesore në ciklet e kaluara zgjedhore, përfshirë dhe referendumi që të bie interesimi për të votuar. A e keni përmirësuar këtë gjë dhe a keni ndërmarrë masa konkrete? Shif, ambasadat dhe konsulatet janë ata që janë. Atë që thash edhe më parë, dhe më thonë, ne si shteti vogël dhe me kapacitete financiare ato që i kemi, mundësit janë këta. Në të ardhmen, pra ndaj them kuadrët strategjisë, ekziston plani për të bërë analise si kjo ndryshohet. A do të thot hapje konsulateve të reja, a do të thot në një model të ri të votimit, a të shofim hapsirat, ajo është çështje që duhet të diskutohet dhe të analizohet periudhën që vjen. Zotri Ademi, a keni menduar për opsionin që diaspora të mund të votojë përmes interneti që do të lehtëson të dukshëm të paktën problemin me udhëtimin drejt qytetit ku mbahet votimi, por edhe numrin e administratorëve që dërgon jashtë për zgjedhjet? Mendoj se kur flasim për votim elektronik, është me rëndësi që fse e bëjmë për të gjithë. E bëjmë edhe për qytetarët e Maqedonisë së Veriut, por edhe për ata që jetojnë këtu, por edhe ata që jetojnë jashtë. Mirë po, ajo nuk është çështje që bëhet mbrenda natës. Deri ku jeni me këtë ide? Po, ekziston ideja, po duhet ekspert të informatikës, proceseve, ju keni, ju dëgjoni sot, jo vetëm sot, në vitet e kaluara, ndikimet të ndryshme nga shtetet që nuk ja duan të mirën këti shteti, që kanë pas mundësi të ndikojnë në zgjedhje prezidenciale në një shtet shumë më të madh, në një referendum në një shtet tjetër të Bashkimit Evropian. Edhe duhet gjithë këto gjëra të bëhen parasysh. Kështu që kur flasim për votim elektronik, nuk është çështje se hapni një webfaqe dhe votoni me klike. Ka sigurisht duhet edhe software. Shumë i sigurt, ekstrem i sigurt, tu keni të dhënat personale që votusi duhet t'i jep aty, ato duhet mbrohen që mos keq përdoren. Kështu që nuk është aq i lehtë apo aq i thjesht ai proces që themi se okay, e kryjm për kaq ose për aq. A duan shumë mjete financiare për këtë lloj votimi? Nuk e di, jam ekspert për IT teknologji, ato ekspertët do t'tregojnë. Sa është numri i diasporës së Maqedonisë së Veriut? Sipas
të dhënave që kemi në bazë të informatave që i marrim edhe nga banka botërore edhe nga shtetet ku jetojnë, edhe ata ja, lëviz diku me 500.000 deri 600.000 qytetarë tonë që disa janë në, me punë dhe jetë të gjithë për gjithmonë, disa janë me përkohshme, kështu që aty dikund lëviz numri. A dihet se sa është numri i diasporës shqiptare dhe sa të etnive tjera? Jo, jo, nuk flasim për diasporë për numër në total. Besoj se regjistrimi i popullsisë në vitin e ardhshëm 2020 sa do na qartësoj edhe më qartë numrin, edhe në bazat asaj si numër total sa kemi ja, po edhe në bazat të përkatësisë etnike që i takojmë. Pse ende nuk kemi regjistër për diasporën tonë që të mos manipulohet me numrin e përgjithshëm të mergimtarve? Ju e dini se në 2011-ën dështoi regjistrimi i popullatës. Republika e Maqedonisë së Veriut është një nga shtetet e ralla në botë që s'ka pas regjistrim gjatë kohë. Kjo qeveri organizon dhe do planifikoj organizimin e regjistrimit në vitin 2020, ku realisht do inkuadrohen edhe qytetarët tanë që jetojnë jashtë, edhe do dim numrin e sakt, ose do thoja një numër shumë më korekt përfaqësisë apo prezencës diasporës në shtetet e në jashtë, se sa që e kemi tash. Është krijuar një opinion në diasporë se vendi i tyre kujtohet për ta në dy momente, gjatë zgjedhjeve dhe kur dëshiron të marrë parat për mes investimeve. Çfarë konkretisht duhet bërë që diaspora të ndjehet e rëndësishme për vendlindjen edhe jashtë këtyre dy momenteve? Si që shofësh edhe vetë, për këto zgjedhje prezidenciale, diaspora është paraqitur shumë pak. 1800 sa ishë numëri. Do me thënë, ky definicion, apo ky konstatim, nuk vlen për këtë qeveri i tash, se është interesume vetëm për zgjedhjet, me që vetë fakti që nuk, me zort, as këtë nuk që më votëm, as bëm shtypje, as bëm, kemi lënë në vetëdijen e çdo individi veç e veç, të vendosë a do të marrë pjesë votime ajo, tregon të kundërt në asaj që ju e konstatoni. E dyta, sa i takon investimeve, për hertë par, një qeveri, në ligjin për përkrahjen e investimeve, neni 33, ka pyç diasporën si investitor, si kategori e veçantë investimeve. Në të kaluarën ishtin investitorët e huaj, të cilët kishin beneficionet e duhur. Sot, me këtë ligj, diaspora është kategori e veçantë në atë ligj, si investues. Në qoftë se investitorët e huaj dhe të mbrenshëm marrin 10% përkrahje nga shteti, ky ligj investitorëve diasporës u jep 20% më tepër. Me këtë tregojmë një qasje ndryshe ndaj tyre, në kuptimin e asaj se jo se i duam paratë e tyre, por me që mundësojmë hapësirë për të investu, se dhe ata kanë, shumë për tyre kanë dëshirë, kanë ide, kanë projekte që duan të investojnë, mirë po përshka kushteve që kanë qenë të kaluarën, dhe situatave të ndryshme me të cilët janë ballafaqu, ndoshta edhe s'kan ardhur me investu. Kjo qeveri ua jep gjitha mundësitë, jo vetëm aq, po edhe pak më tepër në krahasim me investitorët e huaj dhe të tjerët. Edhe kjo tregon shumë qartë një trajtim komplet ndrysh. Në fakt, vet emërtimi i një ministrit për marrëdhënie me diasporën, nga një qeveri për këta 27 vite nga pavarësia, tregon një qasje ndryshe. Sigurisht që ju keni zhvilluar takime me diasporën që me marrjen e postit që keni. Çfarë ju thon ata, për çfarë ju ankon më së shumti dhe për çfarë ka nevojë? Problemet, çështjet janë të ndryshme, mirë po ato që janë kryesore me të cilet ballafaqohen si zakonisht, janë procesi i dokumentacionit që të i kalimit në afatit, për shembull, të pasaporteve edhe duhet pasaport i ri edhe procedura që ndoshta zgjasin pak më tepër se ç'a duhet. Në atë drejtim, edhe mu për këtë ne, kjo është një nga aspektet. Dy, në aspektin
biseduam për aspektin e investimeve ku me të cilët janë ballafaqu në të kaluarën si me probleme, ku ne tash hapim hapësir për të kriju kushte shumë më të volitshme dhe më të mira që i kemi krijuar. Çështja e tretë është për krahje të shoqatave, organizatave të ndryshme që janë në diaspor, që realisht nuk kanë pasur në të kaluarën asnjë farë lloj për krahje. Edhe të tre gjërat këta tash kemi solucion apo punojmë drejtim të saj. E para, kur flasim për dokumentacionin, është formuar një grup ndërministror mes Ministrisë Jashtme, Ministrisë Mbrëmshme dhe kabinetit tim për me ardhur me zgjedhje se si dokumentacionet e reja që duhet të nxjerrin me që ka kaluar fati pasaportit apo ku të di letrës njoftimit apo ndonjë dokument tjetër që ka nevojë që përshpejtohet procedura, që mos zgjat aq shumë, edhe besojmë se në vitin 2020, në kuadrët edhe buxhetit planifikimit, do në ambasadat dhe konsulatet që i kemi të paktën në ato vende ku kemi një numër të madh diasporës, do ta instalojmë të njëjtin sistem siç është Ministria e Punëve të Mbrëmshme ku shkoni për të fotografoni për pasaport apo për letër njoftimi apo për ndonjë certifikat. Që me qëllim që në mënyrë shumë më të shpejt të kryhen punët atje, vetëm gjërat nëpërmjet internetit, si më thën, mbrojtjes të dhënave, përgatiten dokumentet këtu edhe kthehen përsëri nëpërmjet ambasadës, siç në fakt e ka çdo ambasadë vendeve perëndimore pak më zhvilluara kur shkoni edhe aplikoni, po qoftë për vizë apo qoftë për këto tjera. Sa i takon investimeve, ju thash, aspektit për krahjes. Ministria e Punëve të Jashtme nga 2009 deri më sot, çdo vit ka pas një konkurs për krahjet projekteve, organizata, shoqata dhe individ në diasporë. Rallë kush e ka ditë se ka një gjë të tillë, apo e kanë ditë një numër të vogël të organizatave të cilët kanë pas komunikim. Për këtë vit, 2019, dje i mora të dhënat, kanë apliku 104 organizata, shoqata dhe individ, që është historikisht numri më i madh i aplikimeve që ndonjëherë kanë mrit. Pse? Për shkak se në gjitha takimet që i kam, bisedat që i kam, kam promovu këtë dhe kam kërku nga organizatat dhe shoqatat që dalin me projekte konkret që ne si qeveri dhe si shtetë i përkrahim. Edhe efekti është ky. 104 aplikacione. Që do thotë se i ndryshëm gjënat, ama një gjë që s'është ndryshu ose s'ka bë askush asgjë për 27 vite, besoj se nuk është realet pritet që brenda 2 viteve ne të bëjmë mrekulli. Zotri Ademi, çfarë prisni të arrini me strategjinë kombëtare për bashkëpunim me diasporën? Do të thonë, ky është dokumenti i parë strategjik i shtetit Republikës Maqedonisë së Veriut, që nga pavarësia deri më sot, që ka të bëjë me drejt për drejt me diasporën. Strategjia si dokument në vete përmban katër shtyllat kryesore. Shtylla e parë është ajo që ka të bëjë me çështjet politiko-administrative dhe konsulore. Shtylla e dytë është ekonomia dhe investimet. Shtylla e tretë është arsimi, shkenca dhe të rinjt. Dhe shtylla e katërt është kultura, identiteti kulturor dhe trashëgimia kulturore. Kjo strategji ka për qëllim që të krijojë spari bashkëpunim dhe mirëbesim mes shtetit dhe institucionit të shtetit dhe diasporës, në drejtim të asaj që të krijohet një lidhje institucionale, që deri sot realisht nuk ka ekzistu. Edhe në drejtim, strategjia në vete parashëh masa, plan akcional, projekte, në kuptimin asaj të themi të angazhimit të diasporës, në proceset të ndryshme, shoqërore, politike, kulturore, arsimore në vend, mirë po të njëjtën kohë edhe shtetit për krah aktivitetet e tyre jashtë. Shembull, në strategjinë për bashkëpunim me diasporën është parapa rritja e numrave të arsimtarës gjuhës amtare në vendet apo qytetet ku jetojnë diaspora jonë, qoftë gjuhës maqedone apo gjuhës shqipe apo varësisht për përkatësisë etnike atje. Me strategjin është para pa hapje një
Instituti Hulumtuus në kuadrë të Universitetit Shkupit, që të merret enkas me diasporën shkencore, që të inkuadroj, se kemi ne shumë individ, që ndoshta edhe si dim, po që janë, që ndërmjet kohë i kemi njoftuar, i kemi takuar, kemi marrë informata, që janë profesor universitar, që janë shkencëtar, inxhinier, mjek, që janë institucione të rëndësishme në vendet ku jetojnë, me influencë që mund shfrytëzohen si kapacitete njerëzore, si ja, intelekt për çështjet e procese këtu në vendin tonë. Angazhoni për këthimin e mërgjimtarve dhe për lehtësire të shumëta për të investuar ata në vendlindje, mirë për mbetet e paqartë se si do t'i mbindni ata të investojnë në vendlindje dhe të kthejnë këtu, kur nuk mund t'i mbindni për të votuar. Shif, janë dy çështje ndryshë. Proceset politike dhe proceset ekonomike, edhe pse në sens kërshetohen, mirë po këtu bëhet fjalë për të holla dhe financat që janë shumë personale, edhe është interesi ekonomik i ti, apo i zhvillimit të vend lindjes, apo vendit ku do të investoj. Proceset politike janë procese ndryshe, edhe mendoj se nuk duhet lidhur njëra me tjetërën, edhe pse, them, ekziston lidhshmëria, mirë po ndërtimi i bashkëpunimit, ndërtimi i mirëbesimit, kërkon kohë nga njëra anë, me që kur 27 vite ju e keni keq përdorë, manipulu, me një, apo se keni kyç në procese tjera, keni kriju mos besim, nuk mund të pritet që mrenda, thash, dy viteve, bëni mrekullia. Jemi duke bërë gjërat mira për ta, jemi duke bërë gjërat mëdha, por efekti nuk është sot për sot. Efekti shifet në faza. Sa investime në kanë ardhur deri tani nga diaspora? Informacion konkret nuk kam, po e di se për vitin 2018 në total ka mbi 680 milion euro investime, flas direkte, edhe të huaj, edhe të mbrenshme, edhe të diasporës, tash sa kësa janë diasporës nuk e di. Zotë Jadimi, cilat janë problemet ose çështjet e hapura që në të ardhmen do të kërkojnë zgjidhje në diasporë? Po, çështjet janë ata që i kemi diskutuar edhe gjatë tërë kësaj interviste, është që të krijojmë kushte së pari ngrisim mirëbesimin më të madh, nivelin e mirëbesimit dhe bashkëpunimit në nivele pak më të larta. E dyta, ambasadat dhe konsullatet për faqi diplomatike në fakt të anat të janë më aktive në bashkëpunim dhe në komunikim me diasporën. E treta, vizavi investimeve atë që e përmendëm edhe krimit e kushteve dhe më të voliqme, në aspektin e arsimit, shkencës, krimin e mundësive për bashkëpunim, jo vetëm në kuptimin e arsimtarve dhe profesorve gjuhës që dërgohen atje, por edhe në kuptimin e bashkëpunimit të universiteteve, shkollave, mes këtyre në Maqedoni dhe atyre në diaspora, po në vendet e shteteve ku jetojnë diaspora, dhe në aspektin e kulturës, identitetit kulturore, të trashëgimisë kulturore, është promovimi një koncepti pak më ndryshe, në kuptimin e asaj se Maqedonia është një shtet multikulturor, edhe promovimi i shtetit jashtë duhet jetë munat kuptim. Zotëri Ademi, për në fund, a keni në plan të formoni ministri apo stafat për diaspor? Po, kjo është një nga kërkesat e diasporës. Kuptohet formimi i ministris nuk është proces i lehtë. Edhe kërkon kushte të tjera. Kërkon, mirë po vetë fakti që kjo qeveri të ka treguar me thënë interesin politik në drejtim të asaj dhe interesin e ndërtimit të bashkëpunimit, mendoj se është çështje që duhet bisedohet në aspekt politik edhe në qeveri edhe mes partnerëve koalicionit. Unë do isha i kënaqur jo pse unë jam këtu, po do isha i gëzuar kurqofse të paktën nëse jo më tepër. Do të ketë të paktën çdo qeveri e ardhshme që do vi, pa marrë parasysh kush e formon, një ministër të paktën paresor, mirë po ingarkuar me
marrëdhëniet me diasporën, me qëllim që ky proces i bashkëpunimit, i krijimit të kushteve të mirëbesimit që ka filluar për këto, që mos ndalet dhe mos ngecet. Jeni i pari që keni pranuar këtë detyrë. Po. Zotri Ademi, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit për mundësinë. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.